Mirkja, edhe të kësë që ka mund të protestoj para ministrisë, të blokoj hyrjen, të azëmë, se shka ndodhë dhe të ndosha për para, por e zhodhe prokurorinë. Ka treguar në vitet 90-ta, atër kur ka qenë një opozit në ndryshe karshi regjimit Miloševian, subjekt, si që tha dhe zonja Hajzeri, e rezistencës paqësore të themeluar nga zoti Ibrahim Rugova, se pajtona që është faktikisht figur që i takon bashkë shqiptarve, për te lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe po besoj që ne pajtohemi se tash një LDK reformuar me kryetarin e saj, doktor Lumir Abdigjiku, edhe ka ndryshuar edhe qasja e politikë bërjes, edhe opozitarizmit, dhe programe tjera. Doktor tha, Ikmet e Bajrami. Po, i kanë titujt akademik, tash do të mjau respektun që fse kanë dëshirë. Apo e sjell, pra, LDK-n pa një farë forme fuqinë vetë për ta rikthy paktën atë votë që ka pas dikur me këtë çfarë deri tash në kadër të kësaj parafushate po e bën me këto veprime, sidomos këto normalisht nxjerrja e këtyre dyshimeve në ministri është një prej rasteve në basë më të mëdha që vjen pa nga një subjekt politik opozitar. Mendoj që kam vepru ashtu si që duhet me u vepru në kuadër të ligjit, se që ka parashëllet metodave cilat munën këta me i përdur, jo vetëm LDK-ja, por edhe partit tjera, na kemi po kanë që ligje në gjykatë kushtetuse, ligjit cilat jenë hartu, kisha me thonë, antikushtetuse, për fatë ke që kemi 11 ligjit cilat jenë këthy prej gjykatës kushtetuse, edhe dy sot presidentës, edhe dy sot të presidentës, kështu që shteti buhët, respekton kushtetutën tënde, edhe i respekton ligjet në fuqi. Nuk mundemi na me hartu ligjet që faret na pëlqajneve, se atër kishim hartu na se cili qysh kishim pas dëshirë, se cili për nevojat e veta dhe për qëllimet e veta për me umbria të qëllime. Mendoj që ka vepru shumë mirë, kjo është edhe mënyra me cilën, kisha me thonë mjetet cilat i përdoj LDK-ja, është, nuk është, nuk kisha me thonë që këtu e metodat matë mira që do të me i përdur në një shtetë civilizume dhe modern. Nuk duhet asë jemi të dhënshëm, asë të hudhim gas lëtësjelës në kuvend, por mendoj që pak ma dëzëshëm me pas qenë kishtë qenë ma mirë. Edhe pse tash veç kam fillu ka një program të ri, e kom pa duket mjafti mirë me qenë, edhe pse na em programet shpesh pëthuset gjitha partit politike i ka një zakonisht mira. Në varet vetëm në implementim. Ma zhjede popi me rera. Po i harrojnë, sikur që e kemi po, VVJ-ja ka ardhë në qeverit duke thonë se ne kemi me botë ndryshimin, ne kemi me luftu korupcionin, kemi me i fut njështë e pandershëm të korruptum në bërgë, së ndodhi sa natyresht që gjithë ne si qytetarë të Kosovës jemi të zhgënjym. Unë posa që reshtë dhe shumë njështë tjerë, presim pse nuk ka ndodhë kjo, kështu që po du me ju referu programit, programin pishun shumë të bukur, edhe po e në krejt, të më thunë sot kemi njështë shkollum, të shkollum jashtë, të shkollum në vendin të unë, njën doktor shkence, sa i përket programeve kemi fantastike. Krejt më varet se sa është lideri fuqishëm e i zbatu ato? E ka që të fuqi Lumir Abdigjiku për ta zbatu, sepse se që u tha, ka zëmë pagat e shumë prej premtimeve që realisht e prekon gjebin e qdo, për nuk është